Shikues nderuar, ju përshëndes, jemi të rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi edhe ditën e sotme tek ajo që po ndodh tashmë në lindjen e mesme, ku Benjamin Netanyahu ka vendosur se si dhe kur do ta ndëshkojë Iranin për sulmin me raketa të njëtetorit ndaj Izraelit. Ndjekim një insert dhe rikthehemi. Benjamin Netanyahu ka vendosur se si dhe kur do të ndëshkojë Iranin për sulmin me raketa të njëtetorit ndaj Izraelit. Në lidhje me këto, ai informoi gjatë një bisede telefonike presidentin amerikan Joe Biden. Në një telefonat kjo me padurim pas rreth 2 muajsh, javë në cilat tensionet mes dy liderëve të shtritur, sidomos nga Biden, për shkak të iniciativës befasuese të ndërmarra nga kryeministri izraelit. Hakmarrja izraelite kundër të Iranit duket gjithnjë më afërt pas një samiti NATO që zgjati orë të tëra mes Netanyahu dhe ministrave të tij, si të krerët e ushtrisë inteligjencës. Netanyahu mendon që fillimisht do godas struktura ushtarake iraniane dhe jo objekte bërthamore apo të naftës, siç u hipotezua fillimisht, në një skenar se do të kundërshtuar nga Shtetet e Bashkuara për shkak të rrezikut të pasojave, përfshirë ato ekonomike. Në botë dhe në fushën elektorale amerikane, synimi do të jetë dekeprurës, si sakt dhe mbi të gjitha befasues, ata nuk do të kuptojnë se çfarë ndodhi apo si ndodhi, deklaroi ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant. Sipas zyrtarëve izraelit, hakmarrja për 200 raketa të lëshuara nga Teherani do të jetë e rëndësishme, do të kryhet në një kombinim të sulmeve ajrore kundër objektivave ushtarake iraniane dhe sulmeve të fshehta e ngjashme me atë në të cilën lideri politik i Hamasit Ismail Haniyeh u vra në Teheran në fund të korrikut, por për të nisur një sulm të tillë që mund të çojë në një luftë gjithëpërfshirëse me Teheranin. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këtë çështje, por edhe të tjera kemi të ftuar drejtorin e ISEK, zotin Jeton Alimi. Zotë Alimi, përshëndetje, faleminderit që më mua. Përshëndetje juve, faleminderit për ftesën. Zotë Alimi, do të doja ta nisja me insertin që sapo dëgjuam së bashku dhe pyetja ime është se si do ndikojë ky sulm në marrëdhëniet midis Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po ky sulm është i dëmshëm edhe për të edhe për vetë Izraelin, për dhe vetë Iranin, ato që kanë filluar një konflikt të thuaja se bajgit të gjatër është për të marrë shumë seriozisht dhe me shqetësim të lartë. Unë përshpresoj se me këta ndikimin e shëbave mund të reagoj të Izraelit dhe mund të ketë do një sulm dhe këtë vetëm i konvenon Rusisë për të zhvilluar luftën pa marë parasysh a në Ukrajina apo tjetër, vetëm e vetë t'i bojnë letarë sa ma shumë dhe të ketë një riorganizim të rendit të ri, që ofshin ato evropian apo edhe këto potror. Unë e përshpesoj se këtë nuk do t'lejojnë shëbat dhe shtetë të tjera dhe përshpesoj dhe që të ullin gjakra dhe të ullin në qështë të bisedime dhe të mirën vesh dhe të jetë sa ma larë konflikti se konflikti përshirit me qka për qa kanë që në ishë Jugoslavia dhe kjo fund në Ukrajinë dhe vetëm për të shkatruar sen dhe për të vrarë njerëz dhe këtë nuk e dën një çështje që është shumë e ngjeshme për njerëzim edhe kudo që jetojnë ata dhe është orë për të ardhur keq dhe po shpresoj të stopohet sa më shpejt. E qartë, zotë Alimi, ju vetë aprisni shtëritjen tensione në lindjen e mesme? Po, për momentin, si shpërfliti në për media, si që mbod, do analiza është shumë afer dhe une kam një besim të plot të shëba dhe një politik të tyre, ata si shdim për të zhvilluar që ta mbajnë sa më lartë të një luftë katastrofike dhe me pasaj shumë të rënda dhe une kam një respekt shumë të veçan për shëba dhe që nuk do të lejojnë, po si do që tjetë të kjallojmë kohës dhe po mendoj që nuk do të lejohet një gjë e tillë me gjithë miqët e amerikanëve dhe po ashtu do të kyçet Franca dhe gjithë shtetet e tjera dhe nuk do të lejohet një përshkallëzim të situatës atje. Në mendimin tuaj, zotë Alimi, nga gjithë analizat që keni parë, si mund të pritet që të përgjigjet pra Irani ndaj këtij sulmi? Po Irani siç dihet është një aliat i Rusisë dhe këtë Rusia e dën më së shumti dhe përfshihet edhe në hapsira ata dikush duke vepruar dhe unë po shpresoj që nuk do të ndodhin ndonjë kundërsulëm nga Izraelit, po sido që tjetë edhe nëse ndodh do të jetë shkatrimtar dhe do të jetë me pasojë të rënda edhe një njerëz edhe në infrastrukturë dhe çdo send dhe kjo nuk e don asnjëri e tham më herë dhe unë po shpresoj që nuk do të ketë dhe të thirr mendjes Iranit që të bëj mirë ato analiza ato matematika në termë popullor që mos të sulmoj Izraelin dhe asë Izraelin mos të ndjek një politik shkatruese nda Iranit anasjet të qofshin ato edhe këtë du të reagoj edhe një gjithë jo vetë Amerikanë për dhe gjithë një bot e civilizuar se mos lejoj një përshkazin të situatës se ato lufta nuk i këmërojnë asë njeri dhe përshpresoj që nuk dhe të lejoj një përshkallëzim asoj situatës atje. Nëse ndodh ky sulm, zotë Alimi, cilat mund të jenë pasojat ekonomike? Pasojat ekonomike do të jenë shumë
të rënda dhe ato të bartin edhe Izraeli, edhe Irani, si do që tjetë Irani mund të ketë një qoj një prej e Rusis, Izraeli nga Shëbat dhe unë këtu për shpresoj që Izraeli nuk duhet të prijë zjarët, për duhet të ullit në qështjën e në tavolin dhe të zgjidhen ato mosmarrveshjet që kanë dhe fillojmë negociata sa më parë dhe duhet të rrinë Shëbat sa më shpejt dhe të ketë një qetësi dhe mos lejojnë se dihen pasojat ekonomike çfarë do të jenë dhe në njerëz dhe e të jetë do ketë një definitivisht do të shkatërrohet çdo sa pa një ekonomi të fortë, pa marrë parasysh që janë shtete të fuqishme si Izraeli dhe Irani, po nëse i në një konflikt të një masë të tillë, e din çfarë do pasojë, do kenë dhe po shpresojnë që mos filloj asë sun, anasjellas dhe me shtetet të tyre. E shërë, zëderimi, ndërkajsha mund të shmangë Izraeli një luft të plot pra me sulme të fsheta? Po, nëse ka dhe një operacion speciale, si e përmende në media, apo të ketë të një sulm, si që i bënë ndaj Palestinës, ndaj Hamasit e të jo, po shpresoj se ajo mund të jetë katastrofike dhe mund nuk ketë, se edhe Irani, po shpresoj që është në gjendje ka dëshmëri për të përgjigjur dhe këtë Izraeli thjesht e përsëri sa herë duhet të mendoj sa herë që mos filloj një sulm të tillë apo forma të tjera për të sulmuar Iranin se definitivisht janë pasojat shumë të mëdha, shumë të larta dhe nuk mund të ndalë më pas një kohë të shkurtër dhe po shpresoj edhe Izraeli të thirrë mendjes dhe duhet të ulet në bisedim edhe të bëjë një politikë sa më të mirë dhe mos fillojë me goditi apo me në operacion special si shkështë e filluar me qështën e Hezbollah dhe Palestinezve.